Propozimi franco-german për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit është bërë kryefjale dinamikave politike në Kosovë. Në media po qërkullon një draft propozim që thuhet i jetë hartuar nga ekspert german lidhur me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Si pas këti drafti, asociacioni vion të përkufizohet si entitet ligjor, diçka që rezultoi problematike për gjykatën kushtetuese, e cila vlerësoi se disa pika nuk ishin në harmoni me aktin më të lartë juridik. Mediat në Kosovë kanë raportuar po ashtu se propozimi nuk parashen njohjen nga Serbia, por njohjen e Kosovës nga pesë antarët e BE-s që nuk e kanë bërë këtë: Spanja, Rumania, Kipro, Greqia dhe Slovakia. Partitë opozitare i kërkojnë qeverisë të mos pranojë asnjë marrëveshje pa njohjen reciproke në qendër. Një marrëveshje finale, e cila është ligjërisht e obligueshme dhe e cila e ka njohjen reciproke, thelbin e marrëveshjes është qëndrimi i alianc pranimin e Kosovës. Marrëveshja finale të jetë njohje reciproke dhe asnjë tjetër marrëveshje e cila thjesht do të lente prapë shumë çështje për të diskutuar, meqense nëse kemi një marrëveshje pa njohur njëri tjetrin, çështjet kryesore pra mbeten pa uzi. Kjo qeveri ka qenë pa strategji dhe pa transparencë në çështjen e dialogut. Ne si Lidhje Demokratike e Kosovës kemi pasur dialog në tri parime tona, që janë rrugëtia e kushtetueshmërisë, njohja reciproke dhe integriteti territorial. Duke komentuar draftin gjerman që ka qarkulluar në media sa i përket statusit të asociacionit, zëdhënësi i qeverisë për parim Kryeziu tha për Kosova Press se çdo asociacion që karakter themeltar ka etnin, bie ndesh me kushtetutën dhe karakterin e shtetit. Qëndrimi ynë për asociacionin e komunave me shumicë serbe është i njohur, i qartë dhe i njëjtë. Asociacione që karakter themeltar kanë etnin, bie ndesh me kushtetutën e Republikës sonë dhe vetë karakterin e shtetit tonë. Për më tepër, komunitetet jo shumicë kanë nevojë për integrim, jo izolim. Sa i përket dokumentit që ka qarkulluar sot në media, a e përveç se draft është pa autor. Në anën tjetër, ne jemi qeveria Republikës së Kosovës, që kemi kushtetueshmëri dhe ligje, të cilat i mbrojmë dhe respektojmë. I dërguar i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar gjatë qëndrimit në Kosovë, tha se mbështet propozimin franco-gjerman për marrëveshjen e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, madje pohoi se arritja e kësaj ujdie është çështje javësh.